Përshëndetje nxënës. Njësia mësimore të cilën do ta mësojmë sot ka të bëjë me përmbledhjen e njësive mësimore 13-18, lënda edukata shtetare, mësimdhënësja Sadvere Biçku, klasa 7, njësia mësimore faqe 35-48. Ju lutem, përgatitni librat dhe fletoret. I kemi mësu së bashku vlerat dhe antivlerat. Dohet të marrim librat para vetës dhe të përcjellim vazhdimisht aktivitetet që bëjmë. Libri edukata shtetare, faqe 35. Çka janë vlerat? Vlerat janë elemente prej të cilave përbëhet kultura, janë norma, ide, parime që na drejtojnë në jetë, që na udhëzojnë për veprimet tona të mira. Vlerë shoqërore konsiderohen liria. Është gjendja kur njerëzit ndihen të lirë nga frika dhe rreziku, kërcënimi për humbjen e jetës ose burgosjen e padrejtë. Barazia. Në rend të parë nën kupton barazinë ligjore, që do të thotë të qenit i njëjtë me të tjerët para ligjit. Trajtimi i njëjtë ligjor pa marrë parasysh përkatësinë etnike, gjininë, racën, fenë e të tjera. Demokracia. Demokracia është rregullim shoqëror ose sistemi qeverisjes që nënkupton sundimin e ligjit. Sundimi i popullit përmes përfaqësuesve të vetë të zgjedhur në zgjedhjet e lira. Demokracia gjithashtu nënkupton ndarjen e pushtetit në legjislativ, ku bën pjesë kuvendi dhe parlamenti, ekzekutiv, qeveria dhe gjyqësori, organet e drejtësisë. Hapni librin Edukata qytetare, faqe 37. Vlerat humane. Humanizmi, aktivitet individual ose grupor me qëllim bëmirësie ose për të zgjidhur problemet njerëzore. Vlera dhe veprime njerëzore që bëhen për të mirën e përgjithshme. Solidariteti, lidhje shoqërore, ndjenja afërsie, dashamirësie, simpatie, gatishmërie për ndihmë. Toleranca, mos ndërhyrja në bindjet, qëndrimet dhe sjelljet e dikujt, edhe nëse nuk pajtoheni ose nuk ju pëlqejnë. Hapni librin faqe 39. Vlerat qytetare konsiderohen vullnetarizmi, që është aktivitet i organizuar, jo i detyruar, por i bërë me vullnet dhe i shtyer nga dëshira për të ndihmuar personave ose familjeve nevoj dhe të siguruar mirëqenien e tyre. Falja, nuk mbajmë dhimbje dhe nuk mbjellim urrejtje lidhur me gabimet që na i kanë bërë të tjerët. Pajtimi, ngjason me faljen dhe vazhdimisht vërehen bashkëpunimi dhe kultivimi raporteve të mira fqinjësore. Ju lutëm në fletoret e juaja, ju përgjigjeni pyetjeve në vazhdim. Çfarë ndësie ka paqja mes popujve dhe shteteve? Pse liria është kushti domosdoshëm për jetesë njerëzore? Çka do të thotë barazia ligjore? Cilat janë tiparet e demokracisë? Çfarë ndësie kanë vlerat në jetën njerëzore? Me çka ka të bëjë humanizmi? Çka është solidariteti? Pse është e rëndësishme toleranca mes njerëzve? Çfarë ndësie ka vullnetarizmi për ndërlidhje në mes të gjeneratave? Çfarë kuptimi ka patur aksioni për faljen e gjaqeve dhe kush e udhëheqte? Pse është mirë të kultivohet paqja dhe harmonia me njëri tjetrin? Antivlerat, paragjykimi, diskriminimi dhe përjashtimi social, ekstremizmi, radikalizmi, terrorizmi dhe korrupsioni. Hapne librin faqe 22. Paragjykimi është qëndrimi gabuar ndaj një personi ose grupi njerëzish, me përkatësi tjetër, më shpesh të drejtuar nga grupet të ndryshme racore, etnike, fetare, gjinore. Diskriminimi ka të bëj me trajtimin e pa drejt ndaj një personi ose grupi tjetër. Forma më e shprehur e diskriminimit në botë është diskriminimi gjinor. Ju lutem hapni librin edukatës qytetare faqe 24,
pasi që i kemi mësu edhe ekstremizmin, edhe radikalizmin, edhe terrorizmin, ju lutem, komentone ashtu si që i keni kuptuar. Dhe ty shtëpije, shkruani një se, për Gonxhe Bojaxhiun, një emër i paharruar. Shikoni sekuencat të shkurtra nga dokumentari Falja e Gjaqeve, në krye me Anton Çetën, dhe diskutoni me prinderit për ato që mësuat. Kaq që kishim për këtë orë mësimore. Miru pafshim.